kysh kursi përgatitor Google Cloud Certification për Data Engineer. Në kompaninë tonë IMB përdoret pikërisht teknologjia cloud. IMB ka udhëhequr deri më tani certifikimin me sukses të 7 specialistëve të Google Cloud. Të gjithë kemi dëgjuar për trajnimet e certifikimeve online të cilët Google Cloud ofron. Para dinë të gjitha përdorin teknologjinë cloud, ne ju tregojmë shtegun për të cilin jemi certifikuar me sukses, si do t'ju udhëheqim hap pas hapi për të gjithë pyetjet të cilat do t'ju lindin. Përvoja jonë bazohet në punën tonë 4 vjeçare në zhvillimin e sistemeve dhe infrastrukturave të komplikuara në cloud. Ky trajnim i cili do të zgjas 6 deri në 8 javë do të jetë i kombinuar midis pranimit tuaj fizike në zyrat tona të IMB-s dhe atyre online. Pse vlen certifikimi në Google Cloud? Vlen për dy arsye kryesore. Së pari fokusi kryesor është specializimi si data engineer, duke bërë të mundur kështu fokusimin, grumbullimin, marrjen e të dhënave të sasive të mëdha në cloud, si dhe raportimin e tyre. Arsyeja e dytë dhe më rëndësishme për ju është punësimi në kompani të cilat përdorin pikërisht teknologjinë cloud. Trajnimet si Google Cloud, Azure apo Amazon Web Service vlen të bësh vetëm njërin prej këtyre dhe ky trajnim vlen edhe për të tjerë. Pasi këto teknologji janë tepër të ngjashme me njëra tjetrën. Dy nga elementet të cilat ja vlen të përmendet pas trajnimit në Google Cloud janë certifikimi si data engineer dhe punësimi në kompani të cilat përdorin teknologjinë cloud.